Kreu i arëshës, afrim qëndro dhe drejtori osëtës Klodian Gradesi janë marë në pyetje në prokurorinë e tiranës në lidhje me skandalin e kompanisë dhe Albania, e cila fitoj dy tendera me vlerë 30 milion euro, 18 milion euro për ndërtimin e lotit të parte unë azajre dhe 12 milion euro për ndërtimin e linjës të tensionit 220 kW Burel Peshkopi. Për 2 orë, afrim qëndro ka qëndruar në prokurori, ku ishë përgjyur pyetjeve të oficerit e policisë gjysore Ludovik Ndokaj. Burimi e reportëve bën me dje se qëndro është preur se nuk mund të bënde verifikimin e dokumentave nëse ishin të pasifikuar ose jo dhe se procedura ka qenë korekte. Pas mares në pyti, kreu i arëshës u shprese institucionit ti nuk ka bërë as një shkelje. Erda si titulari autoritetit rrugor dhe dha shpegimet e dura për njarje në fjal, është një tim që kryet nga organet kompetente dhe po vazhdojnë punën e saj për A, A ka shkelje të arëshës? unë më ndojë që autoriteti rrugor nuk asë në shkeli. Edhe drejtori o sëtës, Klodian Gradesi ka mbajtur të njëtë një qëndrim, duke thënë se procedura tenderit ka qënë korekte. Kompania dhe Albania ka fituar dy tendera në Shqipëri, duke falsifikuar dokumentet e theme limit saj dhe letrat, si kur ishte një kompani me eksperiencë në shtetet e bashkuarat Amerikës. Në ditët e fundit, Prokuria ka pjutur fillimisht 6 antartë të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave, pra në Autoritetit Rrugor Shqiptar, por edhe osë tës. Momentalisht, për këtë qështje vion të në kërkim policor, administratori kompanis dhe Albania, Avdjol Dobi, për të cilin pritet që prokuroria në ditët në vijim të lëshoj një mandat arresti. Dyshimet bi dobin bje se ka falsifikuar dhe ka përdorë më pas një vërtetim të lëshuar nga Departamenti Shtetit të Daluer, ku të regojë se kompania Daniel Heberman, e sila pretendojë se është mëma e firmës shqiptare dhe Albania, nuk ishte deturime financiare në Shëbaa.